Përshëndetje. Unë jam Afrodita Çurka, shefe pastisherisë franceze. Do bëj një mbëlsirë shumë të këndshme për ju. Tort fruta me moll. Për brigadinë e brumit në fillim edhim miellin. Pastaj do edhim sheqerin. Pastaj edhim kripën, majan, vezë dhe në fund fare gjalpin. Atëre, për të formuar brumin, i edhim të gjitha në bator. Dhe në këtë mënyrë, marim brumin që na duhet. Tani e kemi zënë brumin dhe do ta hapim pejt për të bërë bazën e tortës. Kjo është një tortë për 8 persona. Vendosim brumin këtu. Ne kemi zgjedhur ta bëjmë me moll, po kjo bëhet edhe me fruta të ndryshme, me kajsi, kundua, sipas dëshirës. Tani do vendosim kremin e pasticerisë në brumi. Pasi kemi hedhur kremin, me qese pasticerie, e drejtojmë pak, që të duket bukur. Tani do qërojmë mollët për t'i vendosur mbi tortë. Mbasi kemi vendosur brumin dhe kremin, vendosim e radhë mollët. Edhe pjesa estetike është shumë e rëndësishme, të duket bukur. Kemi arritur në fund, vendosim edhe dy të fundit dhe torta është gati për në furrë. E pjekim në 180 gradë 20 minuta. Torta është gati, para se ta futim në furrë, vendosim pak sheqer sipër. Atëherë torta është gati, tani vendosim në furrë me temperaturën 180 gradë për 20 minuta. Tani torta është gati, e nxjerrim nga pura. Torta është gati për të konsumuar. Ju bëftë mirë.